rezultatin e ndeshjes? S'di ça të them, shpresoj të fitojmë. Nuk e Sa do shkojmë me penallti, kohë të rregullt? Me ça dojnë të shkojnë vetëm fitojmë. Ndeshja zgjat 10 minuta dhe fitojmë neve. 2 me 0 mjafton. Megjithëse për Fiksin e kemi 4 me 1 për anglezët kjo. 3 me 1 për ne. Po 0 me 3 do dali. Si e ka emrin? Ky quhet Kaiser, si Kaiser, si Kaiser i Gjermanisë, si Franz Beckenbauer. Kështu e kemi gjithë edhe emrin, edhe duket, edhe qeni kena gjërmosat. Shih ça tifoz bigu bën, shih ça tifoz bigu. Unë thashë rezultatin 3 me 0, domethënë ai goli 4 merri gjynaf me që e tham kështu, e kupton. Po Messi si t'u duk, si luajti? Messi e kënaqi. Messi. Messi. Super ndeshje, super ndeshje, realisht nuk e di. Duhet të fitojmë patjetër botërorin me këtë me këto performanca. Me kë shikon finale? Po me me kë doj, s'ka problem. Fantastike. Tani me kë shikon finale? Me Hollandën. Me rezultatin? Me rezultatin, nuk e di rezultatin, thjesht finalen. Gjermani patjetër. Po me kë? Holland. E sa do dali? Sa do dali tash, s'e di. 3 me 0, 4 me 0. Weltmeister! Weltmeister! Weltmeister!